Alivitia, rruga Alivitia, unë tash me njëherë kontaktoj menaxherin e njësisë operative të Prishtinës dhe besoj që sot spaku me ndrimin e notës e sanojnë beturinat, ndërsa sa i përket çështës kanalizimit, pasaj është pjesë tjetër të cilën duhet me trajtu ditë vendim. Këtë gjenë tjesë sa do pak. Ndërsa ne tani të provojmë të marrim një përgjigje nga drejtori shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Bekim Prestovci, lidhur me zotimet që ka bërë për rregullimin e gjendjes së mbeturinave dhe kanalizimin në lagjën Kalabria në Prishtinë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jom Nita prej kanalit 10, mos jam të pengu diçka. Ju një avë më parë në lidhur me gjendjen e kanalizimit dhe mbeturinave në lagjën Kalabria në Prishtinë, jeni zotu se keni me dalë dhe me pa gjendjen edhe me mundu me regulu problemin. Mirë po, problemi dhe gjendja mbeturinave në këtë lagjë është prap e njëta. Më shumë tregu se a keni dalë dhe a keni me planifiku diçka për këtë gjendje. Po, është nu ați văzut nici hai, dar e că nu poți și ești practic care este problematică de slăbicii. E de ce iei tu punul la dreptem, eu pot să vând zile de pentru să fi tot pot să vând zile, de ce să pică la tot la tane mă vesime tu că identificus și pică mers din șampa. E că mi trebuie o comision, e ce le ești pentru zot de teren, noi vând de cultură, probleme de ce iei. Edhe presim brenda një afati dy avorë ka kemi në raport të finalizuar për gjitha problemet që i kemi në krye qytetë.